Një familie me 7 antar në cakran të firit ka mbetur në qiell të hapur pasi banesa ku jetonin u përfshi nga zjarri të dielën. Flakët shkrumbuan çdo gjë duke lënë vetëm muret. Për fat të mirë, nuk ka të lënduar. Një fëmijë që gjendej në banesë kur zjarri u nxor jashtë në kohë. Sa po pas mori flakë, kisha një fëmijë brenda ndërhyra. I zoti i shtëpisë dyshon se shkak është bërë një shkëndijë elektrike. Komplet pajisjet e shtëpisë. Po thuajse shuar çdo gjë. Nuk ka asnjë gjë. Çka kishte shtëpia brenda? Shuar diçka çdo gjë. Çka kishte shtëpia brenda? Janë mbaruar tëra. Po thuaj që tek themeli poshtë e deri te çatia lart janë ndjekur gjitha. Ne jashtë atë nuk do ta lëm këto ditë, po prapa ish gati 60 veta. Është jashtë. Thot se do e ketë vështirë ta rindërtoj, ndaj kërkon ndihmë.